Ekspertët e ekonomisë vrejnë se pagat dhe pensionet nën minimumin jetik po detyrojnë njerëzit të marrin ushqime me listë dhe mezi të sigurojnë bukën e gojës. Besar Kadia, njësur nga kjo situatë e paraqitur edhe në RTV Ora, i bën apel qeverisë që të ulë taksat. Për ekspertin, kjo situatë nuk zgjidhet me rritjen e pagës minimale, por qeveria duhet të ndikoj direkt në luftën ndaj monopoleve, sa i përket çmimeve të produkteve në treg. Kjo çështje nuk zgjidhet me pagë minimale, pra reflektimi i një pagë të re minimale që është dhënë nga kryetari i opozitës 300 euro. Ne do të flasim për minimizim të kostos së jetesës për qytetarët. Pra ne do të garantojmë që çmimi i produkteve në treg të jetë i ulët. Kjo mund të zgjidhet nëpërmjet uljes së TVSH-s për produktet ushqimore. Ne mund të heqim taksat ose TVSH-n për energjinë elektrike për ato shtesa në nevojë, e cila nuk aplikohet akoma dhe sot. Ne mund të bëjmë një standardizim të paktën të pagës minimale për minimum jetik, pra, e cila do të ishte ndihmë për pensionistët ose për njerëzit në ndihmë ekonomike. Sipas një raporti të Bankës Botërore, 35% e popullsisë jetojnë në nivelin e varfërisë, duke kthyer fenomenin e blerjes së ushqimeve me listë një problem, sidomos në qytetet e vogla e në periferi të kryeqytetit.